Koha juaj ka mbaruar, të nderuar koleg. Ka mbaruar sot sepse e shikoj në sytë e shqiptarve. Të ditë kam takuar me mira shqiptar, të ri të reja, njerëz të ndershëm, njerëz punëtor, njerëz që janë të palodhur, njerëz që kanë energji pozitive, njerëz që nuk ndalen, por duan një të ardhme më të mirë në këtë vënd. I takoj çdo ditë dhe ndjej në sytë e tyre që koha juaj ka mbaruar. Ju sot keni treguar edhe një herë që jeni ata njerëz që në kryefjalën e këtij parlamenti ekziston vetëm diçka: mashtrimi dhe pandershmëria. Dhe e pyes vetëm si ka mundësi gjithta njerëz të mirë, gjithta njerëz të bukur, gjithta njerëz që unë takoj çdo ditë, gjithta njerëz që e duan këtë Shqipëri, përfaqësohen nga ju në këtë kuvend. Si ka mundësi që ky parlament vijon ende të jetë nga ato parlamente të cilët vetën e mashtrojnë me një lloj pandershmërie këtë Shqipëri? Kjo pandershmëri dhe ky mashtrim i madh arriti kulmin kur Partia Socialiste bëri një propozim për hapjen e listave, të cilat nuk ishin hapje listash, ishin totalisht mbyllje e listave. Por Edi Rama ishte ai vetë që i pa shqiptarët në sy nga ky kuvend dhe i tha: lista do të hapen 100%, lista do të hapen. Dhe ne kërkuam 100% që po lista do të hapen. Dhe ka mbaruar koha kur kryetarët zgjedhin deputetët në këtë kuvend. Ky mashtrim i Edi Ramës do të renditet si nga mashtrimet më të mëdha që është bërë në 30 vite. Do të renditet në histori. Si ka mundësi që ju vazhdoni dhe i mashtroni popullin, duke i dhënë një vot para pëlqyse, ndërkohë që peshën e deputetëve që do vinë në kuvend prap e përcakton kryetari? Si i mashtroni shqiptarët në këtë lloj mënyre? Si mund ta bëni këtë? Si mund ta bëni këtë? Unë e kam një përgjigje. E kam një përgjigje. Ju keni frikë nga populli. Ju keni frikë nga vota e qytetarëve shqiptar. Nuk i dilni dot përballë qytetarëve shqiptar sot. Vëri fre vetes. Ju drejtove këtu deputetëve të nderuar të Partisë Socialiste të Shqipërisë, më të shumë të ulur në sallë gra. Nuk të kanë asnjë borxh që ju akuzon për korrupsion, i fyen në dinjitetin e tyre dhe broçkullit këtu pa fillim, pa fund, pa mes, pa sens. Dakord? Nuk të kemi asnjë borxh. Dhe në rast se ne këtu, Qeveria e Republikës Shqipërisë, majoranca, deputetët e Kuvendit Shqipërisë mbajmë përgjegjësi për listën tonë, për emrat, për fytyrat, për njerëzit të gjithë njëmnjë, mbaj dhe ti përgjegjësi, zonjë dashur, me që na përmendë korrupsionin këtu, për të gjithë. Dakord? Edhe për antarët e familjes tënde biologjike, edhe për antarët e familjes tënde politike. Nga ke dalë. Dhe nëse do flasësh këtu për lista, dhe nëse do flasësh këtu për zgjedhje, ti nuk je votuar. Ti ke hyrë në kuvendin e Shqipërisë nga lista e Partisë Demokratike të Shqipërisë. Dakord? Dil tani në votim dhe shiko sa vota merë. Në njësin 11, në Tiran, në qarku në Tiran e ku do tjetër. Provoje, shko, pije detin, Rudina. Hyjë detit në këmbë, Rudina, dhe ta shojmë ku do dalësh. Do dalësh në breg klubit, apo do dalësh matan në bregun tjetër. Ta shojmë. Por, nuk është ky diskutimi këtu. Ne nuk jemi këtu për të fyer njëri tjetrin, për të bërë akuza populiste,
për të thurur këtu pretenca prokurorie. Jo, nuk kemi. Shko bëjmë vënd tjetër ato, nëse ke akuza. Këtu ne jemi për të diskutuar tani në këtë pikë të rendit ditës mbi rezolutën për integrimin, për cilin ti ke punuar në fakt. Së bashku me Tauland Ballën, bashkryetarin edhe me gjithë antarët e tjerë, dhe unë u habita se si nuk ju referove në asnjë gërm të asaj që the rezolutës, asaj që kemi bërë bashkarisht, por edhe arritjeve deri më tani. Është historik fakti që më 26 mars të 2020-s, Këshilli Evropian ka votuar pro çeljes së negociatave me Shqiprinë dhe Maqedoninë e Veriut. Është po ashtu për të theksuar që roli i këtij kuvendi ka qenë determinant. Edhe në luftrat që ka bërë, dhe këtë e them pa thonjza, betejat që ka bërë këtu për të kaluar disa nga reformat më të rëndësishme të vlerësuara nga Këshilli Evropian, nga Komisioni po e po, mbi reformën drejtësi, për cilën ti ke folur shumë herë, dhe do ishte në nderin tënd që këtu në këtë kuvend ta përmendje, për faktin që ne kemi ngritur institucionet e reja të drejtësisë mbi institucionet e kalbura, do ishte po ashtu në nderin e këtij kuvendi që të përmendit mbështetjen e vazhdueshme që kanë dhënë partnerët tanë në këtë proces, në të gjitha etapat, dhe po ashtu duhet pa tjetër të theksonit se ç'është bërë në këtë kuvend, por edhe nga kjo majorancë mbi reformën zgjedhore. Nuk është kjo dita e parë e diskutimit, dhe nuk është ky fare diskutimi i parë. Ne kemi vite që tentojmë të ulim në tryezë një opozitë e cila ka dalë jashtë gjithë binarve institucional, jo për fajin ton, por për problemet e saja thelpsore të brëndshme. Ju në këtë kuvend, jo ju se ju ishi deputete më parë, por shumë nga deputetët këtu janë fakt produkt i kësaj çartallosje të përgjithshme të opozitës. Zonja Spiropali, a është vërtet që ju thatë që do t'i hapni listat edhe me propozimin që bët? Ata që artikulojnë që është e vërtet që listat pëhapin me këtë propozim, në fakt, këto lista janë të mbyllura, a është e vërtet që ju ende vazhdoni të mbani listat e mbyllura me propozimin tuaj? Unë them që ky është një mashtrim i madh që bëjë bëhet shqiptarve. Çfarë gënjeshtra po them unë këtu? Apo çfarë ofendimi po ju bëjë unë sot juve këtu? Ndërkohë që unë ju them që propozimi juaj që keni bërë, nuk i hap lista, ndërkohë që keni thënë në këto kuvend, në këto foltore, bashkë edhe ju, keni folur në emër të shqiptarve, në pjesën dërmuese keni thënë vetë me fjalët tuaja, që shqiptarët duan listat të hapur, ndaj, ne jemi partia që do t'i hapim listat, ndërkohë me propozimin tuaj, ajo është një mashtrim i madh. A është mashtrim apo jo? Këtu më dilë. A është e vërtet që Shqipëria sot renditet 9 pozicione më poshtë për korrupsionin e lartë? Nuk e shpikun këto. Nuk e shpikun këto. Në çdo raport ndërkombëtar ty të thuhet sot që je një vend i korruptuar dhe drejtuesit e saj patjetër duhet të jenë të korruptuar se s'ka se si mos të jetë ky vend, ky parlament i korruptuar nëse këto raporte e thon këtë gjë. Nuk e them unë, Elis. E thonë raportet. Prandaj, mos bie në nivelin e shefit tënd, të lexosh mesazhe nga shefi jot, sepse unë po luftoj dhe për dignitetin tënd, Elis, në këto kuvend, që dhe ti të dalësh aty dhe të vysh me vota këtu, dhe mos të kesh nevojën të lexosh mesazhe apo të servilosesh shefit tënd, po të jap dignitet, Elis. Po mundohem të luftoj për lista të hapura 100%, që ti sot mos të rish pas shefit tënd, të kesh dignitetin tënd, edhe mos të shah, edhe të fyesh femër. Faleminderit, fjala për